Mirëmbrëma të gjithëve dhe mirë se vini në minutat e këtij emisioni sportiv këtu në Adrianet. Rezultati më i papritur i javës së 12 të Superligës ishte pikërisht ai i regjistruar të shtunën në stadiumin Nikodovana në përballjen mes Teutës dhe Elbasanit. Ishin Elbasanasit që mposhtën Teutën me rezultatin 2-0. Pikërisht një analizë rreth gjithçkaje që ndodhi në këtë takim dhe të dhëna dhe detaje të tjera rreth këtij takimi do të përpiqemi t'i sjellim në minutat e këtij emisioni. Dhe pikërisht për këtë, të ftuar në studio, kam specialistin e njohur të futbollit dursak, Albert Bozhanaj. Mirëmbrëma, Albert, dhe të falenderoj që pranuat ftesën. Si dhe dy kolegët e mi gazetar, Jeton Rexhmati, mirëmbrëma Jeton, dhe Leonida Musaj, mirëmbrëma Leonida. Mirëmbrëma Monat. Leonida, bisedën po filloj me ju, pasi ju e keni komentuar këtë ndeshje në përmjet valve të Radio Tiranës, si e përcollët këtë humbje, Leonida? Ishte... Duhet të them që kjo fundjavë ka qenë një fundjavë e zezë për futbollin dursak, jo vetëm Teuta, por edhe skuadrat zinxhirit të saj kanë të shtuar në këtë fundjavë futbolistike. Përsa i përket ekipet të Teutës së madhe, le të themi, unë isha në komentim në valët e Radio Tiranës, për mua ishte një në mikrofonin, e Radio Tiranës duke komentuar që ishte një humbje e papritur, pra një përballje që pritesh të ishte një Teutë triumfatore, por gjithsesi kjo nuk ndodhi, sikurse ndodh shpesh në futbollin modern tashmë që skuadrat mike mund të marrin rezultat pozitiv, ndoshta edhe fitore në transferta, siç është edhe transferta e Teutës. Un pash një Elbasan këtë fundjavë i cili kishte ardhur më tepër më i motivuar se skuadra e Teutës. Teuta vinte pas një humbje në Kupën e Shqipërisë në Fier, në stadiumin Loni Papuçiu të Fierit, ku humbi me Apolonin me rezultatin 2-1. Ishte në avantazh gjatë pjesës së parë me autor Rustem Hoxhën qendrëmbrojtësin. Më pas skuadra u shpërbë dhe psoi humbje dhe të temet dramatike në Fier. Kjo kam përshtypje se ka ndikuar edhe në ndeshjen e kampionatit. Skuadra vinte në kampionat pas dy fitore rallazi, së pari me flamurtarin në Nikodovana dhe më pas në Lora Boriqi të Shkodrës kundrejt Vllaznisë, dy fitore, 2-3 pikësha, pra 6 pikë gjithsej dhe u priste një Teutë që të merrte edhe 3 pikësh në rallaz, por kjo nuk ndodhi. Unë mendoj se ishte një Teutë e lodhur, ndoshta është fjalë e madhe të them e pa motivuar, por mendoj se kundërshtari e vuri shumë herë në vështirësi skuadrën dhe mund të kishte shënuar edhe golat e tjerë. Pati dy episode gjatë të gjithë ndeshjes, një ishte për gjatë pjesës së parë në rastin e golit ku pati një mosmarrveshje, le të themi jo gabim, nuk po e konsideroj gabim atë të Rustem Hoxhës dhe të kapitenit Bledian Rizvani, pati një mosmarrveshje dhe si pasoi ishte sulmuesi Teutës tashmë në rradhë të Verdezimit të Elbasanit, Mirel Çota arriti ta dërgonte topin drejt rrjetës dhe e bëri që të dyja skuadrat më pas të dilin dhe trajneri të dilin në taktikat e skuadrës. Tekniku Lika më pas mendoi për të barazuar rezultatin, hodhi një skuadër sulmuese në fushë me gjithë drejtat për të barazuar rezultatin, sepse e tillë ishte ndërtuar mënyra e lojës nga ana e tekniku Dosti, i cili e tërhoqi totalisht skuadrën që pas shënimit të golit në minutën e 9, Elbasani u tërhoqi dhe Teuta pati shumë të vështirë për të çarë në qendra dhe tekniku Lika provoi më pas për të funksionuar me krahët Peposhin në krahun e majt dhe në krahun e djathtë me Shabanin, i cili kooperonte së bashku dhe me mbrojtësin Krasniqi. Mendoj se çdoi pak sa linja e djathtë, pasi dy lojtarët vinë pasi dëmtimi shumë të rëndë, si Shabani, po ashtu dhe Krasniqi, janë lojtarë të cilët kanë psuar dëmtime kote fundit dhe këto i kanë të ndeshjet e para. Krasniqi ka luajtur disi, por nuk ishte i Krasniqi i javëve të para, le të themi. Një Krasniqi që shtytë skuadra përpara, ishte një Krasniqi edhe pak më i lodhur, më i tërhequr, nuk merrte ato sprintet të krau në krahun e tij të djathtë në kooperim edhe me Shabanin, por mendoj se funksionoi më mirë linja e majt, pra Peposhi me Kotobellin. Mes i fushës më pas me Koreshin, Delialisin edhe Hoxhallarin, më duke sikur bën disa gabime përsa i përket pasimeve, gabuan shumë në pasimet e shkutra, po dhe në ato gjatët dhe
ajo që ishte më dramatike, pastaj erdhi dhe goli në minutat e fundit të ndeshjes kur gjithçka pritesh, tekniku Lika hodhi në fushën e lojës gjatë minutave të fundit të pjesës së dytë, hodhi edhe Milen, po hodhi dhe sulmuesin e ri të talentuar Hyseni, i cili të cilët i dhanë një volum më të lartë mat loje të skuadrës Dursake dhe tentoi vazhdimisht për të arritur te goli. Disa raste të pasra pati Rafael, por gjithsesi ai u mbulua rrepësisht nga dy qendrëmbrojtësit e Elbasanit dhe si përfundim përveç se një shtyllë dhe dy tre goditjeve me kokë, thua se ishte disi nije. Pastaj minutën e 83 erdhi dhe goli nokautit. Prap një mosmarrveshje, një gabim në mbrojtje, më vjen keq ta them, por gabuan të dy qendrëmbrojtësit në ato momente dhe për ironi të fatit reparti qendrëmbrojtjes i mbrojtjes le të themi dhe reparti dhe portieri janë pikat më të forta të kësaj skuadre, por në përballje me Elbasanin këto dy reparte që duan pak. Profesor Alberti, në lojën e Teutës pothuajse nuk funksionoi asgjë në takimin përballë Elbasanit. Në këndvështrimin tënd si specialist futbolli, çfarë nuk shkoi në lojën e Teutës? Në ratë parë nuk jam dakord me pyetjen tuaj, por si sa jo, gjithçka ishte e zezë në atë fushë, jo gjithçka nuk funksionoi. Sepse aty kishte një volum shumë të madh loje, kishte goxha dhe një ekip i tregoi që kishte një përgatitje të lartë fizike, por çdoi çik në realizimin e goleve. Pra ju më doni se ekipi funksionoi? Për mua ekipi funksionoi, sepse fund e fare duhet kemi parasysh edhe përbërjen që ka ekipi, nivelin e tyre. Niveli i tyre, deri për mendimin tim është, deri, kanë mundësirë diçka më shumë, por deri këtu. Kjo humje, këtë nuk e them për të justifikuar, sepse fund e fare Elbasani ishte një ekip që shfrytëzoi episodet. Edhe kjo është merit. Por kjo nuk shpreh vlerat e vërteta të Teutës, sepse është një ekip i ri, i rëndërtuar, një ekip që punon, fund e fare dhe një ekip që ka marrë rezultate, sepse po kjo Teutë ishte që edhe në emisionet tuaja nuk la gjë pa thënë që mbas fitosh 5-0 po me Elbasan. Dhe tashi në këtë humbje po shikoj këtu që po bëhet sikur çka ka ndodhur. Këto janë gjëra, unë bile mos them që jam çik, ishe çik, që sikur e prisja këtë humbje, sepse të uda vinte mbas dy fitoreve në kampionat, që i kishe marrë, ishe pak si euforik. Nuk i bëtë të dëmë, profesor, sikur ta mërët edhe një fitore tjetër? Nuk pa them, si jam kundra, por vinte mbas dy fitoreve në kampionat, vinte mbas fitoreve që këtë ekipe kishe mundur por në shpinë vetë 5-0, pra ishin disa faktorë që ndikonin në euforinë e ekipit. Për të mos dalë aty ku duhet ky ekip. Megjithatë, dy episode, ndoshta nuk e zhvlerësojmë punën, sepse aty kishte volum loje, sot po kishte vrapime. Ekipi nuk se heci, vrapoi. Por nuk arriti të konkludonte. Pra ishte për mua ishte konkludimi pika më e dobët. Se një mosmarrveshje e portierit me një nga qendrëmbrojtësit nuk është se nuk ishte zgjidhje taktike ose ishte një gabim taktik ose ishte një vendosje. Një mosmarrveshje i ndëshkoi. Dhe goli i dytë erdhi pastaj kur momenti që priste që Teuta mund të barazonte, prap një episod e ndëshkoi. Por kjo nuk do të thotë që ekipi nuk ishte i vendosur mirë taktikisht, kjo nuk do të thotë se ekipi nuk punoi, kjo nuk do të thotë se ekipi nuk i vlerësoi, kjo nuk do të thotë se ekipi ishte pa mobilizim. Ishte në eufori. Ndoshta kishte shenja euforie përpara. Rustem Hoxha mund ta kritikoj, duket se mbas golit me Fierin ishte çik më euforik se ç'duaj. Se ç'duaj. Do të thon ndikoi çik kishte kaluar çik në eufori më të madhe se ç'i takonte, domethënë edhe bëri atë gabim që edhe portieri Zvani me provojë mund ta kishin zgjidhur më shumë herë më thjesht. Megjithatë, Elbasanit po themi kështu troçi era Telebingo, që ose mund ta quajmë kështu në fjalën e popullore. Desha Banate kërkojnë ndjesë, desha të replikojnë falë pak me profesorin. Tekniku, e dizit që qëfar ka thënë në konferencë për shtypë tekniku dosti dje? Ka thënë që nëse të uta mund të nashënën dhe atje 7 gola në Elbasan, kur në mundi binshëm, në dje mund të këshim shënuar edhe 12 gola të utës. Dhe kjo tregon që Teuta ishte një Teutë shturur. Teuta ishte në eufori. Nuk ishte shturur. Teuta ishte në eufori. Nuk po them Teuta shturur, Teuta që mbahet në golat e tij. Jo, ishte një, po nuk është punë episode se nuk ishte këto 6 herë sulëm. Elbasani shfrytëzoi episodet.
Elbasani shfrytëzoi episodet. Nuk luti Elbasani më mirë se Teuta tash, më vjen keq. Nuk luti më mirë se Elbasani se Teuta, por ishte më konkrete, ishte më. Po pra shfrytëzoi episodet. Ishte më mirë ta. Kishte 4 raste të lutem. Elbasani kishte 4 raste bëri 2 gole. Vati 4 herë në portën e Teutës, bëri 2 gole. Sa herë duhet shkon Elbasani? Teuta vati, lutem. Teuta vati 10-15, si kam numëru, dhe nuk arriti me shënu. Bëri dhe shtyllë, po të kishte shtyllë, ç'do të thoshit? A bëri shtyllë, po të kishe pritë... Profesor, ato janë pjesë e lojës, shtylla, rrasë janë pjesë e lojës. Po pra dhe golët janë pjesë e lojës. Pjesë e lojës, po... Po nuk do të thotë që Teuta ishte një ekipi i papërfillshëm. Nuk po thosë se... Po themi që ishte papërfillshëm. Ekipi nuk... Në në po themi që ishte mund një mërë dhe saj që të këtë. Për mu kishte një gabim, të më thonë që do shta... Edhe tekniku liga u mundua që ta, për mendimin tim, ta riparonte, nuk kishte një shpërndarje të drejtë mezi fushës të topave për të dy krahat. Për të dy krahat, dhe aty ishte edhe për mua defekti më i madh. Ai me ndryshimin e Emilës në shoqë goxha me teknikë. Daljen e Delialisit sikur u qetçu çik loja, çik më ndryshe. Pastaj normal sepse po në fushë hodhën 5-6 sulmues dhe normal që do ndryshonte loja sepse po kërkoi edhe barazimi, aq më tepër që Elbasani u kthy ishte me 9 vet përpara mrena 16-çe. Mbronte me 9 veta. Me 9 si mund të çat 9 veta, po ti mas metra katror bie secili të ruaj nga 6 metra katror. Në gjërsi. Normalisht Elbasani pra loj kisha ardhur. Po ti bëj këtë po Elbasani do të jetë fort. Kishë marrë rezultat. Elbasani, sepse loja u prishi marrja golit që në fillim e prishi dhe e disi e nxori nga ekuilibrat e ekipit. Lojën po. Ekipin e Teutës, e nxor dhe duke kërku tani për me marr barazimin, ekipi doli nuk kishte më në ekuilibra. Gjithsesi shenja dobësie janë këto. Shenja dobësie normal, shenja dobësie, por nuk është aq e zezë situata. Jo, sigurisht, sigurisht, po të kesh jo më zezë se sa humbja, nuk ka. Ne ka humbja. Kjo është një anë në spotemi që është ekipi i lutur. Nuk është asnjëri. Nuk është fundi i botës. Nuk është asnjëri. Absolutisht, absolutisht. Po jo, po jo, po ideja është. Kjo tu direkt u arrin, se po është ashtu po thotë. Këtë nivel ka. Profesori të kuptoshat në Teutën tani po profesori, nuk ka lidhje kjo. Teuta është, domethënë është në nivelin e vet. Përbërja që ka është në nivelin e vetë. Kaq mund t'japi. Mund ta themi profesor për mendimin tim. Po, që Teuta i ka marrë maksimumin këtij kampionati deri në këtë javë. Jo, akom mund të kishte marrë edhe më shumë. Vetë humbja mrena me Elbasan tregon që kishte mundësi, por ka fituar jashtë. Domethënë ka fituar në Shkodër, ka fituar në Elbasan. Tumasës brenda është humbje, pra është një hap mbrapa. Është një hap mbrapa. Në drejtim pikë. Jeton funksionuan repartet në ndeshjen ndaj Elbasanit. Jam dakord me mendimin e profesorit që nuk është se domun nuk është se shkuan gjërat aq shkët sa i mendojmë dhe sa i themi, sepse pavarësisht rezultatet ata volumroja kishin. Thjesht mungoi finalizimi në port. Krahat me hyrjen e Miles dhe Hodës ndryshoi domun komplet loja e Teutës. Milen në krah domun krah të madh lëvizi goxha dhe krijoi shumë probleme. Ashtu si dhe Hodën në sfush. Ndërkohë që dy gabime themi në fund fundit janë edhe normal, njerëzore sepse nuk është se asnjëri as tjetri, domthonë ishte momenti i tillë që e shfrytëzoi shumë mirë çota. Po nuk do të thotë që nuk funksionoi mirë Teuta. Elbasani shfrytëzoi në maksimum dy raste që kishte, shonë gola dhe mori 3 pikshën. Por që ndoshta mund të bësh shumë më mirë. Që në fillim themi me por mund të ishte më mirë Milën në krah, që në ndoshta nga minuta pa bashkë me Hodën. Të paktën nga ajo që pam në minutat që u aktivizuan, edhe i dhan shumë volum lojës. Por që a thash, ajo më shumë Elbasani shfrytëzoi dy raste që kishte, shonoi dy gola dhe mori rezultatin. Edhe dosi tha, ne kishim ardhur për pik. Nuk tha, jo, nuk e them që kishim ardhur për fitore, tha mos të jemi realist. Tha, domon Elbasani pretendimi kërkonte mos të ditë i humbur. Mos ditë i humbur. Ne nuk e dim. Edhe ato janë pjesë të teknikut që drejton ekipin për të ditë cilësit dhe vlerat. Ne dim vetëm aparencën e jashtë. Ne flasim nga që pa në fushë. Ne, po ne nuk e dim arsyet pse nuk ishte aktivizuar Mile. Jo, absolutisht. Nuk e dim arsyet pse nuk ishte aktivizuar Hodë, që ishte nga mesfushorat për mua më i miri që ka Teuta në një ndeshje të tillë. Ndoshta ato kanë pasur probleme fizike, probleme të tjera. Po që i dim më mirë trajnerin. Ne pam këtë që me futjen e këtyre të dyve ndryshoi diçka në Teutë. Pra, ato me eksperiencën vet, sepse ata janë lojtarë të vjetër të kampionatit shqiptar, qoftë Hodo, qoftë Mile, mori një pamje pak disi më ndryshe, pra Teuta u bë më racionalit, u bë çik më agresive. E kërkoi edhe golin. Megjithatë, tani ky është futbolli shqiptar, ti jemi realist.
këto e mundësit. Se kjo është e keqe, ne shofim Real Barcelona dhe kërkojmë ato zgjidhje që bëjnë ato bollën kampionatit shqiptar, po. Jo, ne mund të shohim edhe Real Celta Vigo që rreth Celta Vigo Real, nuk është se mund, nuk është thënë. Ai tekniku Dosi prej euforisë fitores ka thënë që ne mund të shënojmë 12 gole të Udhës, pasi ishte të Udha për të marrë 12 gole nga Elbasari, tash ai euforia paska kaluar shumë në këtë plan. Megjithatë, të Udha është një ekip me kam tokë dhe mundohet të marrë maksimale në atyre që i paraqiten. Edhe është në nivellet e veta. Leonida, ju jeni pranë skuadrës. Profesori e tha pak më parë, nëse ishin apo s'ishin, le ta themi, elementet e duhur, paktën që nga minuta e parë. Dëmtimet apo mungesat e shumta e dëmtuan të Udhën dhe kishte mundësi për një skem tjetër loje? Skemat, kam përshtypjen se i di më mirë trajneri Lika, po përsa i përket pjesës tjetër të pyetjes mund të përgjigjem. Mendoj se të Uta edhe tekniku Lika, le themi, është një trajner shumë i mirë për kampionatin tonë, është një ndër trajnerët më të mirë të kampionatit, le themi, një trajner që ka bërë emrat për në këto 15-16 vitet e fundit në treningun në futbollin shqiptar, por gjatë kësaj periudhe së pari dua të them që tekniku Lika e ka marrë skuadrën Aiçi dhe ka ndërtuar një skuadër deri tani. Ka formuar një skuadër, është merit e tij komplet kjo punë deri tani. Pse thoni këtë që e ka marrë nga Aiçi? Sepse ka marrë Aiçi sepse Teuta gjatë periudhës së verës u shpërbë si ekip sepse ikën shumë lojtar, pati një lloj tranzicioni në vetvete skuadra. U larguan shumë lojtar dhe erdhën shumë prurje të reja, një pjesë dërmuese lojtarëve, të paktën 5-6 kokrra kanë ardhur vetëm në ditën e fundit të merkatës në datën 31 një gusht, një shtator, diçka e tillë. Edhe nuk kishte shumë hapësirë tekniku Lika për ta formuar atë skuadër ashtu siç ai kishte dëshirë ta ndërtonte. Pikë së pari që kjo, ndërsa pjesa tjetër është fakti që Teutës nuk i ka ecur shumë me këto dëmtimet. Infermeria e skuadrës Teutës ka qenë plotë për plotë përgjatë fazës së parë të kampionatit. Ka patur lojtarë të dëmtuar, lojtarët e saj kryesor, siç janë dy kosovarët, Shabani dhe Krasniqi, të cilët Shabani të paktën kanë letur të paktën 4-5 javë. Shkëlqeu 2-3 neshte para, madje ishte edhe golashnuesi më i mirë gjatë 3 neshteve të para me 3 gola, 2 ishnoi Elbasanit dhe 1 nuk më kujtohet. Por gjithsesi ishte mesfushori që kishte bërë më shumë gola në kampionatin shqiptar, edhe për të sulmuzve. Por u dëmtua më pas dhe pati probleme edhe Krasniqi, ishin dy mungesa shumë të rëndësishme për teknikun Lika, por më pas edhe gjatë këtyre dy ndeshjeve të fundit ka patur edhe dy persona të tjera që për mendimin tim janë lojtarë që i duhen në Teutës edhe teknikut Lika, sepse e dim gjithë që skuadra dursake nuk ka një kontingjent të aq të pasur lojtarësh me përvojë apo me eksperiencë të madhe, dhe lojtarë siç e përmendet pak para profesori, janë lojtarë në nivelin mesatar të kampionatit shqiptar. Kam përshtypje se Pepa dhe Nika, të cilët janë pezulluar së pari nga presidenti Asambelliu për një kohë ende të papërcaktuar për shkak të dy kartonave të kuq të sjelljes së tyre më saktë në Lora Boriçi të Shkodrës, sepse u ndëshkuan të dy me karton të kuq që ishin thjesht kapriçë të lojtarëve, dhe për sa i përket disiplinës presidenti Asambelliu nuk fali dhe është bërë shumë mirë në këtë drejtim. Por kam përshtypjen se këta dy lojtarë i duhen Teutës sepse nuk është se ka një kontingjent shumë të pasur me lojtarë cilësor, le të them. Janë lojtarë në nivelin mesatar, sikurse përmendet profesori, përveç se portierit, i cili është një ndër portierët më të mirë të kampionatit shqiptar, Bedia Rizvani, kapiteni i skuadrës, është portieri që i dha një fitore skuadrës, ishte totalisht meritati në përballjen e dy javëve më përpara në stadiumin Kotavana përball flamurtarit të Enes Gjokës, çka bëri dhe shkarkimin e ajo humbje. Por të mos u zgjatur më tepër, Leonida, pasi edhe minutat janë, le ta themi, të limituara. Profesor Alberti, me mbylljen e pjesës parë në dizavantazh, le ta themi, të Teutës, çfarë mund të bënte Teuta ndryshe? Ju si specialist futbolli, pasi u pa që edhe minutat e para të pjesës së dytë Teuta nuk ishte aq konkrete për para portës, pra me shumë gabime. Unë mund të them që Teuta e ka shumë problem konkludimin në portë.
Edhe po ta shikojmë, domthonë dhe ka shënuar rreth 11 gol, nga të cilat 5 në një ndeshje siç ishte ndeshja e Elbasanit. Po, që është luajtur fazën e parë. Kjo është një sëmundje në thojta e këtij ekipi, por për vetë kontingentin e sulmuesve që ka në trajnerin ligën në dispozicion nuk mund presi diçka më shumë, sepse vetë niveli i tyre të tregon. Megjithatë, ai quhet çiksi të luks, do të thonë që të mungojnë fushë duke pas parasysh kontingentin që ka të Uta, që të mungojnë Nika ose Pepa. Arsye disiplinore, unë bashkohem me presidentin asambelliu për këtë që për masat ndeshkuese që ka marr, por për vetë situata kërkon që jos ata janë të pazëvendësueshëm, por duhet të jenë pjesë e ekipit për të fundë fare ata. Prandaj edhe janë pjesë e ekipit, gabojnë, dënohen, rikthehen për të marrë rezultate sa më të mira. Por për mua konkludimi i ekipit është një çik i vështirë. Pra, për mua trajneri Liga thotë që mbrojtja në këtë ndeshje, mund të themi që mbrojtja ka pas probleme. Po ndeshjet e tjera nuk kanë qenë mbrojtja problem për ligën dhe portieri. Për këtë po mund të themi. Po më shumë ka qenë më shumë pra ta thash e thash edhe çfarë jo Rustem Hoxha dhe Hoxha tjetër, domthonë. Erand Hoxha. Erand Hoxha janë të dy baza e qendrës mbrojtjes dhe do të jenë akoma më potent. Domthonë do të tregojnë akoma më shumë vlera. Për të dhënë më shumë besim ekipit, sepse nëse këto të dy që gabojnë, atëherë edhe ekipi, pjesa tjetër e ekipit që është përpara, thotë, prit të kthejmë kokën mbrapa se si jemi të sigurt. Pra, këto do të tregojnë më shumë vlera për mua. Dhe kanë treguar pamësisht që dhe kanë treguar vlera. Për ato mundësi që kanë ata, për mundësitë e tyre, për mundësitë që kanë ata. Po problemi është për mua është për më shumë është konkludimi në po. Pra, reparti sulmues, reparti sulmit është unë e shoh më problematik për repartin e sulmit, sesa repartin e mbrojtjes. Për këtë ndeshje është reparti mbrojtjes. Nuk ishte reparti mbrojtjes, po ato sulmi humbi shumë raste, që do thotë nuk është se funksionoi sulmi që të vesh fajin mbrojtjes. Po. Se në shumë po në shumë ndeshje të kampionatit, domethënë si Hoxha, si portieri kanë qenë më të mirë në fushë. Patjetër, nuk mund të ulesh për një gabim që bën. Jo, nuk kem se apo. Jo, ata lojtarë reparti mbrojtjes edhe i sulm dy gola sepse sa di un, po portieri Zvani dhe Rustem Hoxha janë përfshirë në 2-3 herë në 11-ën e javës kampionatit. Janë dëmë të mirët në të tutës. Prandaj nuk, për një ndeshje nuk mund të themi që ka në këtë ndeshje. Po, trajneri ligës si jap drejt kur thotë që në domthonjë që fajtori ishte mbrojtja. Po. Sepse 4 episode që pati Elbasani arritet ta ndeshkojë 2 herë mbrojtjen. Ndërkohë që ne shkum 16 herë. Ne shkum 15-16 herë bëm më shumë goditje se sa ata në porta, nuk arritën të konkludonin. Ata kanë një Arjan Pisha në qendër të mbrojtjes që po Pisha është një lojtar i vjetër tani. Arjan Pisha po pasuria në repartin e sulmit. Për mua Arjan konkludimi. Arjan Pisha është një ekspert i futbollit shqiptar. Tani në për moshën që ka edhe vitet që ka luan kampionatin shqiptar një periudhë për rreth 5-16 vjetësh. Pra ai është ekspert. Nuk mund ta quajmë zakonshme tek Dinamo e Madhe, tek Dinamo e Madhe, tek Tirana. Ke moshatarët e Pishës janë trajnerë. Nuk ka përshtypje se duhet të ishte luajtur në një tjetër mënyrë. Megjithatë, tekniku Lika. Taktikat e ekipit mund ta mbarojë për gjithë. Taktikat zgjidhen në bazë të kundërshtarit që ke përballë, besoj. Edhe të kundërshtarit, por në bazë të lojtarëve që kanë dispozicion. Sepse ne mund të kërkojmë të luajmë me lloj-lloj taktikash ndryshme, por nuk i arrijmë dot. Ne nga jashtë kërkojmë, por ne nuk e dimë se çfarë ka ai brenda, çfarë ka në dispozicion. Kuptoj. Në bazë aty që kanë në dispozicion ai, mundohet të ndërtoj taktika. Normal që mund dalë dështuar, shpesh janë trajnerat të botës që dalin thonë po gabova unë, pse e rastova gabim ekipin. Dhe e merr përsipër e përgjegjësinë. Pra, por ama ata din elementet që kanë në dispozicion. Edhe ne, me ato element që kishte liga në dispozicion, normal, kanë diku shumë datori, këthimi Shabani, këthimi Kresnit, që nuk janë akoma në 100% që në tyre. Në dhonë, ndryshimet në formacion, sepse i kënë dy, erdhën dy. Edhe to kanë ndikimet e veta. To kanë ndikimet e veta. Ndikojnë shumë, jo kanë ndikimet e veta, po ndikojnë shumë. Ishte, e tha që parë kolegu, ishte krahu i majtë, ishte diçka më i saktë.
konkludonte më mirë, pra kishte një marrëveshje me Arkimin ande erdhën. Kishte marrëveshje më të mirë me një krajmat, qoftë mbrojtësi i majt, qoftë me sfushori i majt, lojtarët e krahut. Kurse krahut djathtë që ishin dy, që kishin disa javë pa lut, ishin një çik më dobët, pra nuk kishin atë bashkëveprimat e bashkëpunim me njëri tjetrin. Edhe freskin fizike, edhe freskin fizike, kështu që erdhën. Megjithatë, për mua dhe ndrimet e ndryshuan disi lojën, por nuk erdhën rezultative. Mund ta ndryshosh lojën, por ku nuk u arrit rezultati konkret. Të paktën të kishin shënuar një gol ose të kishin barazuar. Volumi i lojës u rrit shumë, por nuk është volumi u rrit pati raste konkrete. Jo. Raste të pasta, pra, prandaj po them që Teuta ka vështirësi në konkludim. Këtë po them, Teuta ka vështirësi në konkludim. Duket se po ka dhe në organizim. Po dhe bashkëpunim ndërmjet të mesfushës së sulmit, nuk është se kishte nuk kishte një bashkëveprim shumë të mirë ndërmjet sidomos jo mbrojtjes së mesfushës, por ndërmjet mesfushës dhe sulmit. Ktu ishte edhe ajo, nuk kishte një shpërndarje të drejtë me të dy krahat. Po s'kishte profesor sepse lidhet me tepër që edhe lojtari gjysmë sulmues që kishte, se kishte një sulmues të deklaruar për mua, që ishte ai braziliani, Rafaeli Teutës, dhe një gjysmë sulmues nuk kishin se krijuan hapësira për të dalë pjesa tjetër e ekipit, dy mesfushorët e krahut ose dy mesfushorët e qendër për të futur në qendër, sepse fund e fare strategjia e futbollit është me shënu gol dhe mos me hanger gol. Ajo është ideja. Mbrojtja ka ekipi ka strategjin për të mos me hanger, të mbroj për të mos hanger gol, dhe strategjia numër 2 është me bë gol. Ne kemi dy mesfushorë të cilët në radhë parë ne duhet sigurohemi mbrapa. Mos psojmë gol pastaj. Ne kemi dy mesfushorë të realizuar. Për të realizuar. Këtu kjo që doj që në fillim, sepse po mor goli që në fillim edhe e shpërqendroi gjithë. Aty s'kishte as skema sepse ekipi Elbasanit kryej gjithë mbrapa, domethënë po mbronin gjithë. Në vetë, unë ja thashë çfarë. Pa portierin në vetë dhe lan vetëm çotën atje përpara. Dhe gjithë ideja aty ishte merr një top, po nxishin jashtë. Po me një lojë tillë s'ke skema për sa. Nuk është se këtu nuk funksionon asgjë. Kur ai arrin rreshton nën vetë aty përpara dhe po flasim kështu bjerit i bijem, falë se nuk mund të apërdoar këtë, po bjerit i bijem, atëra që mund të kërkojmë. Ata presin aty, nuk dalin, sa do që të uta tentoj që arkullon dhe topin për t'i tërheqë, për t'ale ta rrinin po aty në pozicion pritje. Atëra që do, unë tentu me hynë nga kra, dhe disa herë, 4-5 herë, Rafael goditi me kokë, Mile goditi prap me kokë, pra, unë tentu, po, ishë rasimi mirë. Po këto, nga njerë do dhe fatë. Lënira do shtonit ka përshtypje se kishin shumë të shpërndarë largësin nga njëri tjetri reparti sulmit dhe reparti mesfushës. I vetëm Rafael në sulm nuk e ka të pamundur që të funksionojë me dy krahat, kanë përshtypjen. Dy sulmues mund të kishin ndryshuar diçka. Patjetër do ishte loja krejtësisht ndryshe sepse dhe situata. Psuan Teuta psoi golin. Jo, flasim përpara psimit të golit. Pavarësisht se si rrodhën ngjarjet pastaj me psimin e golit. Nga minuta e parë, Teuta duhet ta fillonte lojën me dy sulmues apo jo? Patjetër, sepse ishte pikë së pari luante në shtëpinë e saj. Luante përballë një kundërshtari që mbyll tabelën në klasifikim. Që realisht është më i dobët se Teuta. E para. Tash unë e thashë që parë. Ai tani ndjek më mirë. Ja ta mbaroj profesorun pas sa vazhdo ti. Okej. Dhe nëse luani me dy sulmues pyk, ne kemi dy lojtarë shumë të shpejtë në krahë, siç është Shabani dhe Peposhi. Dhe ata janë lojtarë që harkojnë në zonën e rrepsisë. I vetëm Rafael mbulohej nga pisha dhe nga qendërmbrojtësi tjetër, të cilët nuk e lejonin që të dy qendërmbrojtës e mbulojnë një sulmues të vetëm, sepse ata që rreshtuar edhe katër mbrojtës në prapavinë e Elbasanit. Dhe ishte kishin shumë të kollajshëm për ta neutralizuar Rafaelin. Nëse do të kishte një forcë tjetër të dytë në sulm, mund të zhbilanconte më të pasante, sepse e tillë ishte edhe loja jonë, sepse nuk po çanim dot diagonale, erdhi topat vetëm markime nga ansoret po vinin, si nga Peposhi, nga Shabani, dhe po vinin drejtim zonës. 2-3 herë gjuajti Rafael, por pa sukses. Nëse do ishte edhe një sulmues tjetër, që kuptoj idenë. Do të kishte ndryshuar. Ne pam ndeshje nga tribuna dhe flasim, por ne nuk i dimë as gjendjen e futbollistëve, as se si ka funksionuar në stërvitje apo si ka ndërtuar ekipin trajneri. Kështu që ne mos flasim tani mbrapa, po jo, ne nuk i dimë se si ka funksionuar. Ja pam, sado që tjetra një di më mirë gjendjen e ekipit. Po s'po them se trajneri s'po fuzon. Po pastaj do të bëjë kërkesë presidentit në le ekipin, po ideja ai ka ndjek më mirë, ka më mirë ekipin. I di edhe gjendën dhe se si ndërton ekipin. Kështu që nuk do të thotë do kishte më mirë. Trajneri punon gjithë javës për të nxjerrë një ndeshje. Për të nxjerrë një ndeshje. Haq më tepër që ka pasur një ndeshje mesjavë.
Kopës së Republikës. Të cilën edhe e humbëm. Edhe ajo humb në fjerë, nuk është ndonjë çudi e madhe, humbës. Jo, as pak, jo. As pak, kështu që nuk ashtu. Megjithatë, atë pjesë që i ka ngelur, ai e ka shfrytzuar në maksimum. Për këtë un jam i sigurt. Edhe plus që kam qenë vetë prezant disa herë në disa servite, domethënë që i kam parë. Dhe unë e thashë edhe tjetër, asnjë trajner, e pa thënë tash, nuk fut në fush formacion të dobët. Mundohet që me atë që njeh situatën që njeh ai dhe me atë situatë që di ai, kërkon të fusë formacionin më të mirë, të përdori taktikën më të mirë, të shfrytëzojë gjitha resurset dhe mundësit që ka ekipi për të marrë rezultatin sa më pozitiv. Kam një pyetje për profesorin Monat. Po, apo të mbarosh? Po, po. Kështu që çdo gjë e din shumë herë më mirë. Pse e them këtë? Trajneri e zgjidh është ai që e zgjidh këto situata, por me ndihmën e futbollistëve, me ndihmën e atyre që kanë në dispozicion. Sepse fundja fare, fundja fare futbollistë janë ata që vendosin fatin e ndeshjes dhe zgjidhin taktikën e trajnerit. Trajneri kur ka bon merr dhe riskun përsipër. I kujt është risku më i madh? I futbollistëve apo i trajnerit? I trajneri është më i ekspozuar. Trajneri është më i ekspozuar dhe trajneri merr edhe përsipër edhe riskun. Me një humbje, trajneri ikën nga puna. Dorzohet. Me hirë ose me pa hirë, nuk kanë si. Ata e vendos presidenti, thotë nuk më dhe rezultat ik. Pra trajneri ka dhe riskun. Futbollisti ai aty ngelet, nuk ikën. Vjen trajneri tjetër e vazhdon punën. Kuptoni? Kështu që asnjë trajner nuk riskon për të ikur nga puna, por riskon për të fituar dhe për të rritur vendin e punës, aq më tepër të marrë rezultatet për të shkuar atje ku ka idenë ai dhe ndihmën dhe objektivet që ka që ka klubi. Dhe të uta, po të kishte fitu, do të flisim ndryshe. Po të kishte vetu, për mendimin tim, do të vende një bazë shumë të mirë, ndoshta për të pretenduar akoma më shumë për edhe diçka më lart. Edhe kjo është ideja se humb një rast shumë i artë, profesor. Humb një rast. Tash me që humb një rast, çfarë do të bëjmë ne tani? Rasti rast është. Fundi fare. Një rast është. Sumë 10. Një rast u humb. Po ku do pretendosh ti të marrësh pikë? Në Korç apo në me Partizan? Apo me Tiranë? Nuk e di se ku ta jep fati i rastit. Po nuk është punë fati futbolli. Ashtu siç fitoi Elbasanin Durrës, mund të thosh Elbasanin fat tani. Unë po them me që the punë fati. Mos ta banalizojmë debatin. Elbasani fitoi me merit apo me fat? Po më fitoj me fat. Pse fitoj me fat? Po me fat. Po shfrytzoj katër raste. Po jo, po shfrytzoj raste, ti si shfrytzove dot. Po pra, po ky është. Po pra, po ky është fati. Fati. Ajo është merit. Çfarë fati? Çfarë është letër po fati, fati ndihmon dhe më të mirin. Normal, Elbasani është jo gjithmonë, jo gjithmonë, jo gjithmonë, jo gjithmonë. Po themi që ishte më i miri, e ndërtoi lojën. Po po Elbasani, jo po shikojmë statistikat e ndeshës, qoftë ne do të kishim këtu. I tha Leonida statistikën. Ne po të kishim statistikën e ndeshës. Do të kemi shumë në rregull. Atëherë po thamun Teuta ki, ajo, më falni, Elbasani kishte 4 raste bëri 2 gola. Teuta kishte 16. 16 raste. Dhe s'bën as i gol. Atëherë ku është fati? Ke ky që pati 4 raste bëni 2 gola apo ke unë që pata 16 raste bëra si? Ti na tron fatin me meritën. Po s'është kush merita, kush merita? Merita është ai që shkon gol. Qendër mos të përmbajë me meritën në fushën e Elbasanit. Është merita profesor, si që ka fata, ti nuk e di të shtyllën e po të mos shkoj të lumë. Ne nuk ja heqim meritën Elbasanit më parë. Po i shtojmë te fatin. Po pos, patjetër edhe fati. Po pos meritës, i shtojmë te fatin. Merit ishte ajo që ai çota, i shfrytëzoi shumë atë rastin. Që çota u ndodh në vendin e dur, në momentin e dur, shfrytëzoi mos marr veshën e këtyre të dy e bëri gol. E no, atje shnoi. A, ti pra. Po ti merita nuk është fatë, po ishte fatë që ishte atje. Një volum loje. Jo vetëm. Ti bosh një volum loje. Bosh gjithë edhe qarkullim topi. Bosh gjithë edhe metra. Ata luajnë futboll. Ata gjithë edhe metra, gjithë edhe vrapime dhe fund e fare, në fund nuk e mora atë që kisha atë. Kjo cili është nuk është për profesor Albertin. Pyetja ime për profesorin ishte më mirë të luajë skuadra me një sulmues apo me dy. Dhe edhe ka pyetje konkrete, e ka parë ndeshjen me Flamurtari, Teuta Flamurtari apo jo? Jo, s'e kam parë Teuta Flamurtari, nuk e kam parë faktikisht, kam qenë në Vlorë bile, ndaj s'e kam parë. Po? Ashtu, por gjithmonë luhet në rrethana të veçanta ndërtohet edhe skuadra, por kur ke një skuadër në nivelin nivelitat, duhet të mëtepër në shtëpi fitoria është detyrim, normalisht. Detyrim, normal. Taktikat janë pjesë e punës vetëm me trajnerin dhe askujt tjetër. Ti je trajner vetëm, është ai që, por edhe unë atë po them, është ai që e din ku i pikon çatia. Është ai që e din çfarë elementës dhe çfarë ka të gatshëm për të shfrytzuar për të ndërtuar taktikën për të fituar X ndeshje. Ndeshjen e radhës po e qyt. Po. Pra, është ai dhe ai e din.
Qofsa ai e ka pat arsyeshme për të më lut me një sulmues, e din ai. Dhe e merr ai përsi për përgjegjësinë për këtë gjë. Tani futbolli sot po luhet me një sulmues, në botë po luhet me dy, po luhet dhe me një sulmues të deklaruar dhe dalin 7 atje. Para portës. Ti si e Barcelona. A, pa mirë pra, da. Pa, ti po na krason. Ti kishte fërmirin plot, tuta dhe ta një theme sepse s'futin. Ti po na krason. Ne po flasim për futbolin në botë, po flasim për futbolin. Ti e di ko t'i gjendje të tuta s'cili është. Unë e di ko t'i gjendje të tuta ka vendu pra. Po është pa, mirë është një seni, është ai tjetri. Po nuk e dim neve se se i kam pas ato gjendjen edhe problemet e tyre. O, profesor, unë ndjek këtu në afër. Ne dim anën e jashtë. Unë po ta ngrej topin. Ti nuk e dim rena çfarë din Lika. Qa din Salilari? Po nuk pretendoj të di gjerë të tjera. A, të e din ato. Qfar din ato? Ti nuk i din. Ne dim atë që shofim nga jashtë, aparencën. Por thelbi nuk e din. Ate e Liga, unë nuk e di, unë e do nëndonë që tjetë ka që pa aftë, sa që të ndërtoj një vetë e thatë ju që është një nga trajnerat ekspert për të thamë të kamenatit shqiptar. Është ekspert i kamenatit shqiptar. Atëherë unë nuk e di, tjetë ka që pa aftë sa të ndërtoj një taktik me një sulmues për të humë neshën. Se këshu po delë. Sot taktika ndërtojnë me një, me dy, me tre sulmues. Ti ke Juve lunë me tre mbrojtësa, tre sulmues. Tre mbrojtësa, tre sulmues lunë. Pa të kote gjithë ka një... Ne kemi, ne shofim ka tribunë dhe... Zgjidhje taktike janë të trajnerit dhe vendosë ai për të arritë rezultatin që kërkon. Gabon, edhe mund mos i funksionoj. Së shas i pare e si fundit. Pa ne për të thamë, e thash e shpare, risku është i ati. A i gabon, a i pagun. A i ka e mërë riskun për siper. Nuk e marë masë, unë asë ti asë lojtarët. Lojtarët po aty janë. Pa ne për të thash e asë një trajner në botë, jo vetëm kampionat shqiptar, në botë, nuk e në fush formacionin më të keqë. Po mundohet të hedhë gjithë më formacionin më të mirë, si pas pikpamjes atit, si pas ideve të ati. Ti mund të kesh pretendime që pse s'holli edhe këtë në fushë, pse s'holli edhe atë. Se vetë ne thamë që pse s'holli Milen ose Hodën që fillim. Po ku e dim neve ku e ka pas hallin ai pse si ka hedhë që në fillim? Normalisht. E dim ai. Ne si dim, ne dim vetëm pjesën e jashtme, aparencën. Ne shohim fushën e lojës. Aparencën. Ne se dim brenda sepse ne flasim si tifoz. Ne flasim si tifoz. Ne ka Hodo për mua janë lojtar ekspert. Futbolli shqiptar. Hodo ka nuk flet si tifoz, flet si specialist futbolli. Hodo ka një eksperiencë të madhe. Domethënë dhe futja ti në fushë dhe Emilës ndryshon diçka. Për patjetër, pati një impuls pa minuta që luaj, por ai sa luaj. Po ne Liga unë se njoft të tillë që të marrë këto të dy lojtarë, ato mund të ketë pas probleme fizike, mund të ketë pas probleme sëmure, mund të ketë pas probleme morale. Në kuptime mund të ketë pas psikologjike thua. Psikologjike, jo morale se keq kuptohet. Morale, mund të ketë pas probleme psikologjike, ata mund të ketë pas një problem familjar. Normalisht. Cilën Liga e din dhe ne nuk e dim. Dhe nuk është i gatshëm siç është problemi i Alban Hoxhës për shkakun që s'është i gatshëm sepse ka një problem shumë të rëndë familjar. Po Alban Hoxha fizikisht vetë nuk ka probleme, ka familjar. Pra është ana psikologjike e tij që ndikon që përcillet, që shkon. Kështu që po jeton dorëse diçka që ka lojtar trajner dhe lojtar tifoz. Thamë ka në ekip trajneri e din se kush më punëtor, kush jep volum, ndërsa ka lojtar që ne si tifoz i shohim, por shikoj se ky do ishte më mirë se ky, apo ky ka lojë më të bukur. Ama, po ta shikosh, trajneri ka një javë, ka do as ditë sa kanë dispozicion për të parë ekipin, ka parë kosa për të vendosë performacionin, mund të ndryshojnë ditën e fundit sepse shikon gjendjen e futbollistëve. Kështu që, edhe zgjedhja me një sulmues ndoshta ka qenë më mira, edhe do të qenë më mira për trajnerin për desa ka vendosur kështu, nga kushtet që mund të ketë patë apo lojtarë në dispozicion. Ja, taktika ndërtohet në bazë kushteve që ke, në bazë të elementeve që ke në dispozicion. Se te mund të kohën edhe lunë me Elbasan me vendos të sëmus, po ku i kje? Ta që tifozat nuk shofin një lojtar që trajnerit i zgjith gjithë problemet e veta taktike, dhe atë lojtar gjithë tifozat nuk e përqen, ka qëllu. Që është, aji është lojtar taktik që zgjith problemet e... Pasepse për aji... E skuadrës. Po preferon një lojtar që bën fite, që futi to për shalës, a, thot se futi filonin. Pse, publiku do pak spektakel. Dhe preferon atë që je pak spektakel, futi to për shalës, jepi pas të bukur, por ai lën shumë gjëra mangësira mbrapa, të cilët publiku nuk i kupton, por që i din trajneri. Dhe preferon një lojtar që nuk ka më pak spektakel, po ka më shumë futboll.
Pra është nga ta që nuk ka shumë duk, le të themi. Nuk ka duk, ka më futbol taktik, është shërbëtor. Është shërbëtor në ekip. Dhe duhet më shumë se sa një lojtar që bën më shumë spektakle, që bën një triblim, që bën një kalim të bukur, ama ai lën shumë detaje të tjera të cilët publiku nuk është i zoti. Një pjesë, ja të gjithë, nuk është i zoti ti ti evidentoj këto probleme. Kujtoj një shprehje të profesorit Starovës në finalen e kupës, i tham pse vendos hallaçin në mbrojtje dhe jo një X futbollist tjetër. Tha ty mund duket lojtari më mirë që thotë ti sa, por se sa më i mirë duket ky mua që aktivizoj. Ti nuk e dini sepse ky më krijon volum, më jep siguri dhe ka atë eksperiencën lojtar, kështu që edhe liga ka vendosur mbas atyre që ka pas dhe e ka logjikuar si formacion më të mirë, pavarësisht se humën për taktikat janë të zgjedhura me 1, me 2 sulmues, me 3 sulmues. Elbasani nuk ka lësh futboll sepse u kthye gjithmonë në mbrojtje. Ishim 9 vetë. Ndërkohë që duhet të dolën me 5 sulmues. Me 5 sulmues, gjithë sulmuesët që mendoj që kishin liga në dispozicion. Po nuk është mirë domthonë, po çka shkoli është kush, po do të mësuaj. Nuk u zgjedh. U tentua dhe me topa dhe me në kradu, do të thotë me topa. Kishte pjesën e dytë që shënoi golin, e mori topin domthonë, e gjithë të udhëshën sulm, kundër sulm dhe hëngri golin e dytë. Fenomeni i Teutës për të arritur, për ta kthyer rezultatin në favor të saj ishte fakti që psoi gol që minutë 9 dhe mund të rikuperuar në çdo lloj momenti. Ishte kosta do të kishte 85 minuta. Pasi vi aty ishte ndesh, po shikoja ndeshën Sunderland duke me Tottenham. Dhe që një moment i a e vërtonë se me men kuqiqin nga këto, se si ashtu, që një sulmuse së ndërlendit, iku dhe original si goli që sojtë e uta. E di shbërë mbërësi aty në, po, doli me të kuqe. E ndërpreu, doli, nuk e la. Ta. E ndërpreu. Rezikon, është reziko. E rezikoj, a i e ndërpreu. Yri me, e ndërpreu, mojë të kuqe, doli presh, por nuk pësoj golin. Këto nuk e bon atë gjo, preferun të bërshin golin, se sa di që me të kuqe. Dhe ka dhe kësoj ke raste, të tila... Suarez sulmuesën nëse zgabon në botror, ndale topin në zonë me dorë. Sa të rezikoj, sa unë të dalë, ishe fundi lojës, të dalë që dhe, do mënë, po pësum gol, ikëm që ikëm nga kampionati. Po dalë me katon të kuqë dhe të kemi një shansë të për tjetë. Ti jave një shansë. Po. Ti ja, i edhe kjo më tishtë zidhe, po. I e bedhe dhe një shansë tjetër. Qofte me një kosta. Qofte dhe me një kosta, normal. Qofte dhe një kosta. Zdo shansë ka një kosta. Pa tjetër. Pa tjetër. Ashtë më tepa një kundërshtarë të themi në letë, shumë i letë si Elbasani. Edhe Kuksi ishte me një lojtar mangut në Elbasan dhe fitoi. Edhe Tuta mund ta kthente rezultatin shumë herë, po nuk është se jeci. I don, ta thashë, i mungoi edhe pak fati. Domthon, edhe euforia, ta u thashë në fillim ishte një ekip ishte më euforik se ç'duhej. Më euforik. Vitet ju thash dy fitore rriesht. Domthon, me Vlorën, me ekip pretendent siç ishte Vlora, me një fitore me Shkodrën. Domthon, jashtë pamësisht dy fitore radhazi. Dy fitore radhazi. Përball një ekipi që e kishin mundur 15-0 në fushën e vet, domethënë, pra ishin një çik më si më gjela. Më me besim. Mbi besim. Problematike kjo profesor. Eufori. Këto janë ushtari si Elbasani. Këto lloj fenomenesh janë. Diferencat janë shumë pakta. Këto lloj e fenomenesh janë të njohura në futboll. Edhe normal, ne ka probleme se bota kalendari shumë të utës profesor. Bota ka janë shumë pikë lëna, janë shumë pikë lëna. Mund të kemi ndeshje me Skënderbeun, Kuksin, Partizanin, Tiranën, Laçin, këta ngjeshë kanë gjetur. Do një malore. Si do fillon një malore? Tash janë ndeshjet e këtyre ekipeve më të forta më. Çdo ekip ka malorin e vet. Sigurisht. Sigurisht. Ekipi mund të përdorë qoftë mund të përdorë marsh tjetër. Le ta themi. Le të presim në merkaton e ditës. Ne do të presim në lëvizje. Mbaroj kjo pjesë. Pjesë e parë le ta themi. E parë. Gjysmë kampionate. Dhe unë shof që të udha nuk është se do tjetë, nuk do të marrë më pikë. Pa do tjetë? Unë në shof që të udha do marrë pikë prapë. Pa tjetër? Do marrë pikë prapë dhe edhe atje ku ju nuk ju apret menja. E kisha fjallën që pikë të lëna. Problemi është që të udha ndoshta nuk do të ketë shumë pretendime për të marrë në i vend në Kupët e Europës. Por ekipi të Teutës nuk do të jetë ekip i rrezikuar. E çfarë do të thotë me Elbasanin? Futbolli është i çuditshëm për mos objektivin për mos marrë në kategori. Dgjoj, objektivi. Skuadra vjen pas 3 sezonit të shkëlqyer. Më fal, sa të thash është ekip i ri apo jo? Është ekip i ri apo është ekip me traditë? Fal, ke ekipe si Skënderbeu, Kuksi, Tirana që janë themi apo edhe Partizani? Traditën duhet. Çfarë në atë nivel ka qenë Teuta për gjatë 3 viteve? A u shpërbas ekip?
U shpërbos, u shpërbos për dërtori dërtuar prap. Po me qarë letash, me qile letash? Po nuk është të vëta për dërtuar në kategoria. Me letash e zekuronës. Profesorja përpijet të ti bëj një reklam të utës. U nuk i bëj reklam. Të ti bëj një fuqë dhe këto. Nuk i bëj reklam asë. Po unë po thanë të thash pra e... Jo, jo, fër drejt e drejt. Dhe të shumë të unë thash atë që të ka përgjën këtë studio. Që lojtarët e të utës janë lojtarët Nën mesatarë. Jo, është më në kategoria, jo është më në UE, po për të nëse duhet të vutë më në kategoria që nuk janë në nivelin mesatar duke krahasuar me ekipin e Vlorës, me ekipin e Korçës, me ekipin e Partizanit, me ekipin e Kuksit, me ekipin e Tiranës. Pra, e ke dëgjuar ti çfarë thotë? Ka një nivel shumë më të lartë. Lojtar me nivel shumë më të lartë. Asambelliu ka thënë që du kupat e Europës nuk e di me çfarë do të bëhet. Po tash do flasë për objektivat e klubit apo do flasë dash çfarë do të gjejmë? Asambelliu mund të kërkojë të. Ai ishte që paguan. Ne po flasim më shumë praktikët që janë. Ai paguan. Ne po flasim nuk në kategoria të Utës dhe i kënaqur me të Utës si sportas. Jo, jo, po kështu nuk ka. Është një ekip i ndërtuar. Po mua ka defektet e Uta, po deshe përmendja, po deshe mos një ekip i ndërtuar që do të rrit, do të qëndroj deri në mesin e tabelës. Nuk as më tepër se ka vetë nivelin e lojtarëve që ka, se nuk mund ta krahasosh apo të them, ndi përmend edhe ekipet, as me nivelin e lojtarëve që ka Vlora, as me nivelin e lojtarëve që ka Tirana, as me nivelin e lojtarëve që ka Partizani, as me nivelin e lojtarëve që ka Korça, bile edhe me Laçin në shtatytet. Të gjithë këto. Prandaj duke qenë këto më lart do jenë më lartë se të Uta. Pretendimet dhe dëshirat janë tjera. Mundësit reale dhe praktike janë tjera. Unë po flasë praktikisht dhe realisht. Nuk po them dëshira. Dëshira dhe unë kam qenë pjesët të Utës, relativisht jam prapë si qytetar i Durrësit, pa mërësit se jam prek gjë me dorë këtë Uta, jam prapë pjesët të Utës, edhe dëshiroj që tjetër, se punë e fare dhunë kam djerë djerësa tjetër. Gjive të dëshirojnë. Ashtë, dëshirojnë, por unë për të themë. Për sa mundësi kemi? Mundësit reale dhe praktike. Ta njeri, e s'ka lidhje ka punë. Ti sa për në fundë, finim të emisioni që e dhe 6 letarë ditën e fundit dhe pretendonë të marrë kampionatin. Nuk për të marrë kampionatin, për të të marrë kampionatin. Atër, thua e tjetër që s Ora, presidenti ka thënë që u do të kuptoj. Presidenti mund të dhe kampionat. Dhe ai ka bler lojtar të tillë për të arritur deri atje. Tash i kap lojtar të veshja, se si do t'i kapësh ti, çoj atje ku duan. Presidenti. Ora mundoj ta Polonia të shkojë dalë në kuadër. Do dalë, apo ja bler miliona lekë atë lojtar. Kjo situatë. Polonia ka ndar 6 lojtarë që disa petyshin zëvendësues të Tiranës. Le të jap janë lojtar me emër, shko të gjithë lojtarët që kanë ardhur të Uta janë lojtarë. Cili është në nivelin e lojtarëve të Skënderbeut, të Partizanit, të Tiranës? Ai Shaban që shikon ti nuk llogaritas më shumë. Sa po thonë se Shabani bën 210 mijëra pa fatun pola kash. Edhe një Shaban çfarë bën? Një Shaban një hodë dhe një zvan. Ata janë analizuar tani, nga cilët me Elbasanin. Jo, ai 2 ndeshë ka luajtur gjitha. Po atë ç'a pretendon ti që ai pas ka luajtur 2 ndeshë tash po del kontradikt. Nuk po del kontradikt. Ti thua që nuk vjen në kategori, unë jam dakord me këtë. Kështu ti nuk vjen në kategori, apo Uta je dëmtuar. Po të mundësira që ka ekipi. Ne po flasim se ke ekipe të tjera shumë më lart. Po tha, po flasim mundësira me këtë ekip do kasosh, të kuptoj që mund të lutem krahasoj me këto. Presidenti, më thujti mu një president që nuk ka dëshirë dhe nuk shprehet që ekipim, ora bota edhe publicitet më të kemi. Presidenti thotë dy ekipin dalin kupat e Europës, e bën dhe publicitet. Bën dhe prandaj presidenti është objektiv, po presidenti është objektiv ka dhe forcën e alit ekipit sepse ka vetëm ekip ndonjë. Nuk flet kur presidenti i Teutës, sigurisht. Ne po flasim për individ, flasim për gjithësi, sigurisht. Ne po flasim për Teutës, po flasim për Tiranën, çdo president thotë se do kupat e Europës valla. Po ti sa mundsi ke? Edhe Lazën fillon kampionat themi për Europë. Po. Ku është Elbasani tani? Kam ndërtuar ekip për Europë. Edhe ku është Elbasani? Ku është Alberti? Edhe diçka tjetër, se ndoshta Leonida ka drejtë një pjesë e asaj që sapo tha, paktën si e kuptova unë, që vërtet këto skuadra që përmendët ju, Skënderbeu, Tirana, Partizani, e në një skuadër tjetër ka element më të mirë se Teuta, ky është realitet, por futbolli është dhe kjo pjesa tjetër që nuk bëhet vetëm me emra. Ti ke Atletico, ke shembull konkret apo? Pra, bëhet me djem punëtor, që ndoshta nuk e kanë emrin aq të madh, por që kanë rendiment shumë të fushë. Unë nuk kam ndjek për ditë të Utën. Nuk kam. Ky është problemi ndoshta që aty është ideja ime. Unë nuk them që sa përgjigjen atë vetë, sa përgjigjen. Jo, unë nuk them se ndjek për ditë të Utën, po ju them që të paktën 3 javë shikoj. Kam edhe punën të tillë që kam aty afër dhe më jepet mundësia që ta ndjek. E shikoj që janë djemë të urtë, djemë punëtorë, djemë të disiplinuar, djemë të dëgjuar. Do të martohemi ata, po ne dëm për futboll, profesor. Jo, edhe këto janë pjesë
por pjesë e thellë e kësaj pune, por profesori e kupton më mirë se çfarë ka thënë trajnerit e Utës dhe është se vetë dyshimun jo aftësitë e profesorit, unë nuk e kam më të tash, unë jam nga jam pa të cilat unë jam pak pjesë në lojë pak, janë shumë elementë të cilët bashkëveprojnë dhe formohen dhe bëjnë bashkëveprim. Jam djem që punojnë aty, ka në ekip, domethënë ka disiplinë, me sa shohun për pas në një episodi si që isha i Nikës ose ati Pepës, të cilët episodet shkëputura, po nuk janë tradit, asnjë tetë uta s'kan qenë tradit këto element, por ky është niveli i tyre, të lutem, këtë duhet të kuptoj, niveli i tyre është deri këtu, janë, sado që të janë punëtor, sado që punojnë, sado që janë disiplinuar, ky është niveli deri këtu, nuk për mendimin tim, jo, është secili ka mendimin e vet, secili ka mendimin e vet. Profesori, më sa po kuptoj, thotë që këta lojtarë deri këtu japin. Po pikërisht, po kjo është. Çfarë po them? Unë kam thënë, thashë që në fillim. Atë ne pas kemi dështuar që në fillim të kampionatit, bra. Shiko, është ajo gjë pastaj do rrihet në kampionat dhe se do kemë normalisht të dhafim në reagime. Ky nuk është dështimi i kampionatit, sepse unë mendoj që këto apo ato nesër javën që vjen, më duket se lyn me Laçin. Mund fitojnë Laç, edhe bje poshtë gjithë kjo që kam thënë, mund të fitojnë lartë, mund të fitojnë gjithë ndeshjet deri në fund kampionat, dalun i gabuar. Unë them atë që shoh në lojë, atë që kanë pa ekipet e tjera që kanë ardhur në Durrës. Unë po them ti, di për vlerësimin tim, di kush ndeshja më e mirë që ka bërë Teuta? Po. Ë? Kush? Humbja me Tiranë. Lojtarët kanë dhënë maksimumin e tyre, 1-0 në Durrës. Të shkëlqyer, nuk kishte çfarë të kërkoshe. Kaq që mundësi Tirana kishte cilësitë, në mundi jo Tirana cilësitet, nuk e mundën as disiplina, as taktika, as diferenca e cilësitëve mundi të udhën. Lojtarët e Teutës ndeshën me Tiranën, për mendimin tim, nuk e di tash. Ke shumë drejtë. Me ndeshën me Tiranën kanë qenë të shkëlqyer, saqë nuk mendoj që do të ketë pas kusht të drejtë morale t'u kërkojë diçka. Ai ishte maksimumi i tyre. Tirana fitoi me cilësitet. Cilësiteti i lojtarëve të Tiranës bëri diferencën. As taktika, as vendosja në fush, as dëshira, as disiplina, as i gjë. Të gjitha këto bën po. Solën këta. Kto janë mundësitë optimale të Teutës? Dëshirat janë të mëdha. Po, është e vërtet. Kanë kaluar 12 javë nga ky kampionat dhe nga gjithçka që është parë. Pasi po afrohen dhe merkato e dimrit, ku ka nevojë për më shumë ndërhyrje Teuta në këndvështrimin tënd? Unë thash, nuk e di sa më ke kuptuar, por pasi sulmit, është më për mendimin tim më problematik. Do të thotë tre elemente më shumë, nuk kanë nevojë për ndërhyrje. Është në një organizator i mirë fillt. Por e niveli do ose mbi nivelin e Dostit, ndihet mungesa Dostit, sado që ka qenë një lojtar problematik di këtë Teuta, por ka pas ato si ta themi problematikën e vet brenda, po dha ka pasur cilësitë veta, të cilët shpeshherë kanë nxjerrë dhe situatën të udhën nga situata. Delialisi një djalë i ri, po nuk akoma nuk është i pikur. Nuk ka rënë Delialisi të Dostit. Nuk e ka, të lutem, nuk e ka akoma ato karakteristikat e do një ndihmës të fuqishëm. Pra, një organizator, një organizator në fillim dhe ndoshta dy sulmues të pastër. Sulmues raca që quhen futboll. Doli profesori tani të dyshe sulmit. Nuk është që kanë dy sulmuese të tjera, dy sulmuese skema të lutur. Apo duan sulmuese mos e ngatro skemat me dy sulmues me ato që duhet të jenë në dispozicion. Duan dy sulmuese. Nuk foli për skemën. Faloni dha. Pra, jo, do të shikosh ti mund të kokosh edhe katër sulmuese, nuk do të thotë që të fush katër në fush. Të shikojmë për mua, duan dy sulmuese raca dhe një organizator i mirëfillt futbolli. Donë për të zgjidh situatën për thes më përpara për të ngritur. Edhe unë nuk shoh që të ketë në porta dhe mbrojtja, nuk i shoh që janë aq shumë problematik. Sesa këto dy parë do të thënë. Sepse një organizator i mirëfillt, gjithmonë i mirëfillt, donë edhe dy sulmues të zgjidhin lojën, le ta themi të shpërndajë topat. Po të ketë një shpërndarje më të drejtë, të ketë një vizion tjetër për lojën se sa këto që janë. Normal Hodo nuk është lojtar krahu, edhe Hodo, pamësi se Lika Hodo është aktivizon në krah, aktivizon mes fush, aktivizon edhe në qendrat mes fushës. Hodo nuk e përballon se duhet të ka çikanë fizike. Hodo është 30 vjeç dhe nuk e përballon dot. Tash Hodo 30 vjeç, dynjaja
Po luan deri 37 vjeç. A janë prishë 40 vjeç dhe mbajti. Nga ka janë pozicionet tash jeni me futbollin, jeni me futbollin apo jo? Odo është një lojtar që është ndallues gjithmonë për rendimentin fizik në fushë, pastaj për ka pjesa tjetër e teknikës, e taktikës, e më thet tash. Është ndalëtar më fizikisht më fort që vrapon pafund në fushë. Një lojtar që vrapon pafund në fushë. Tani Masha bënd vetën, po Hodo sot vrapon me eksperiencë, qofte deri dje ka vrapu me takat. Me rini, sot vrapon me eksperiencë. Dhe gjithë situatat cilë, tjetër, i, të tjerë i mungojnë. Një lojtar të Teutës. Është një lojtar i rëndësishëm, edhe po të ketë një ose dy lojtar tjerë, bën edhe zgjidhje shumë, i krijon dhe ligës situatat tjerë për zgjidhje, edhe zgjidhje taktike shumë herë më të mira përstë. Tjetër. Jeton, se takon afrimit mërkatës dimërore, ku mund të ndërhyrjet më efikase? Si në sa për shumë, në kam ndeshet e parat, parë, janë 12 ndeshe, po sulmi, do mënë qalon go gjatë. Po thuj se kemi mbyllur gjysmën e kampionatit. Edhe, do mënë, janë shumë shumë pa gola, do mënë, hiq pjesë, hiq të ndeshe me Elbasanin që shumë 5 gola, pasaj më shumë kemi shumë e golin në trasfet, edhe kemi hongë 2-3 tjerë, edhe në të që sulmi qalon. Edhe një mesfërshor i mirë, organizator dhe bëtë shëmijet të utës. Pa du të parë du të forcu ekipi, sepse po të shkosh nivele në ekipeve tjera, ku dion, nga fillimi, nga Tirana, Kuksi, Partizani, Skënderbeu, janë pothuajse të njëjtë, me të njëjtë nivel, si në lojtarë dhe në renditje, në vizën e pikë. Po të kalosh nga fundi i tabelës, ku dion, vjen Elbasan e veftë utën në dorës, apo të utën fiton Elbasan. Janë pothuajse ekipe të nga mesi latë, themi, janë nivel tjetër, nivel tjetër dhe nga fundi i tabelës janë, një, du të bërë diferencën në vazhdimin e mbasfarë. Qose të uta do të ketë pretendime, atëherë do të ndërhyet pak në mërkat. Jo shumë, pa. Me shumë lojtar, por qose do të shtoj pretendimet, pra do të ketë pretendime, duke pas edhe nuk është dhe shumë larg me pik. Janë ato aty gjithë aty, është nuk është se ka pas shumë. Sa ne nuk e dim çfarë do riparoj të uta këto javë të mbetura. Se mund të riparoj shumë gjëra. Po gjithsesi ndërhyet me mërkat është domosdoshmë. Po për mua një ndërhyrje në mërkat, të gjitha skuadrat kanë nevojë për ndërhyrje. Edhe këtë që për të utën, se si mund të flasim për të pasur sigurisht me se shohim me Curi që spec. Secili ekip ka e Curit e vet. Ndoshta edhe Real Madridi ka gjatë hyje, po po bie lojtar. Ndoshta Partizani s'është i kënaqur me vendin që ka. Absolutisht. Dakor. Por në çështë të me këtë mendje, ne atë i bie që fuqizon do marrin lojtar të tjerë, ku diun, ekipe të tjera. Merë edhe do marrë të uta në gjelë këtu ku është. Se kjo logjik shkon. Tash ne po flasim për të udhën, ne kërkojmë të fuqizohet të udha. Se çfarë bëjnë tjerët nuk është interesant. Ato është problemi jonë. Ato është problemi jonë. Për ta mbyllur një pyetje për sa i takon të udhës dhe ta mbyllim këtë cikël që po flisim për skuadrën drusake. Rrezikon të udha? E fusni të udhën në skuadrat që rrezikon rëndin nga kategoria? Jo, unë nuk e fus. Unë nuk jam i kënaqur me Curin e deri tanishme të skuadrës. Skuadra me rezultatet e kanë fjalë, me grumbullimin e pikëve, se sigurisht e përmendë pa po themi dhe ne. Skuadra ka krijuar volum loje, por grumbullimi i pikëve ka qenë minimal. Edhe tekniku liga gjatë deklaratave për shtyp ka përmendur dhe ka theksuar shpesh këtë fakt, që ne kemi krijuar volum loje dhe jemi në rritje, në ndeshje në ndeshje, por kemi mungesë rezultatesh. Dhe kjo nuk e di si pasojë kujt vjen. Kush e ka fajin aty? Por ideja është që nuk kanë ecur mirë, është ecje e valzuar për skuadrën deri këto momente. Tash unë nuk e shikoj të utën për të rënë kategoria, unë pretendoj që të uta të arrijë të paktën deri në afërsi për Kupat e Evropës, po ndoshta është lart vendi i tretë për të utën me këtë kohë gjithë lojtarë që ka dhe me këtë ecuri që ka pasur deri tani. Por jo për të rënë kategoria, nuk jam i kënaqur që është aktualisht në këtë pozicion. E shikoni të lidhur ngushtësisht ecurinë e Teutës në pjesën e dytë të kampionatit me merkaton që do të bëjnë në dimër? E shikoni? Po, nëse Teuta do të kërkojë të ketë rritjet, të kërkojë të ngjitet më lart, të pretendojë pra të jetë nga ndër pretendentët, e shikoj të lidhur me merkat. Me këtë kondicion nuk mendoj. Dhe nuk pa, e do shikoj. Le ta themi në këtë situatë ku ndodhet. Nuk e mendoj dhe nuk e shikoj të mirëqen që Teuta të pretendoj për më lart. Nëse nuk arrin të bëj 2-3 blerje efikase. 2-3 blerje efikase që duan lojtar me eksperiencë. Këta janë lojtar të ri, lojtar të fortë, por nuk i mungon në radhë par eksperienca, që është më kryesore. Teuta ka nevojë për një retushim eksperiencë. Qose do të zgjedhë, duke pas një portier si Rizvani në port, dy qendrat Hoxha, të cilët për mua janë pretendojnë që të jenë dhe duhet të jenë shumë më mirë. Kërkohet, dhe thashë, një
organizator, thotë ju, duke pas hodën, domethënë, duke pas këtë kosovarin Shabanin, edhe Rafaele Sulmus, që është lojtar premtues, domethënë, lojtar ka pa kokra, ka, nuk është se sa. Atë këtu kërkohet një retushim për dytë me 2-3 kokra, lojtar eksperiencë. Jo lojtar fuqie, lojtar eksperiencë. Të u ta them që do të ngjitet shumë herë më lart se ku është. As i presim të që përpyetjen që i bëre kolegut, por nuk as më shkon nëpërmend që të u ta të jetë e rrezikuar për dalje nga kategoria. Ju jeton si mendoni? Unë themi këtu ku është të u ta, edhe ndoshta do të mendojnë në përforcim që mund të vi. Në këtë moment është shumë më lart se Elbasani dhe Fieri, ndërkohë që po mua është e njëjtë nivel se me Shkodrën, Laçin. Do sa ekipet janë shumë më lart. Nisën nga kreu tabelës, se edhe po të përforcohet prapë ekipet në këtë tabelë kanë bazat dhe kanë ekipin që është bën diferencën me shumë temi edhe me po aty shkom në Vllazërin dhe Laçin, këtu them. Ndërsa është pak më lart se Elbasani dhe Fieri. Dhe Fieri. Shohim se si do shkojmë mërkatë, gjithsesi nuk mund të shkojmë më lart. Them mund të kaloj dy shkallë më lart po e më shumë. Mund t'i kaloj dy shkallë. Lojtarët janë 3, megjithatë në ndeshje do fitojnë eksperiencë të reja. Po shikoj se Skënderbeu ka një ndryshime. Skënderbeu ka ekip nuk për vitin, por flasim e Kuksi ka ekip për vitin. Flasim për Skënderbeun ose për Tiranën ose domthonjë që kanë cilësi, kanë cilësi, kanë krijuar ne me 2-3 ekipe hami. Një par tradite. Por Teuta vjet kishte ekip tjetër në fush. Në ekipi vjeçëm. Po Tirana vjet kishte ekip tjetër dhe rrezikojmë nga kategoria. M'fal, po Tirana kishte ekip tjetër, po si vjet bëri bërë. Po pikërisht bëri investime. Tek këtë do të bëri investime. Vjet kishte lojtar cilësor. Erdhën këta fjalën. Erdhën këta që nuk janë në nivelin e tyre. Në nivelin e duhur, në nivelin e pretenduesve. Po ata themin se lojtar që ikën nga Tirana, që largun domun që ishin nga Tirana, lojtar pretendues, lojtar që pretendojnë me luftë futboll, funë e fakt kanë dhe do mësojnë me luftë futboll. Nuk janë lojtarë të niveli. A më mësojnë shpetë përsu? Po, shpetë apo vonë, do mësojnë, se pra të punë janë atë. Atëherë kemi mbyllur këtu të pjesën ku kemi folur për futbolin Dursak, ku sigurisht u përqendrua më tepër tek humbja e fundit që pësoj të uta ndaj Elbasanit në shtëpi, dhe do të ndalimi tek një tjetër argument shkurtimisht lidhur me ekipin tonë përfaqësues. Dihet që ekipi ynë përfaqësues do të ketë një miqësore luksi të premten ndaj skuadrës franceze. Leonida, do ta themi këtë që përpara se të flasim për këtë miqësore luksi, tek e fundit është një skuadër e madhe përpara, por mbetet në kuadrin e një miqësoreje. Jehona e asaj që ka ndodhi me vendimin e komisionit disiplinor të UEFA-s ende nuk është shuar pasi pala shqiptare sigurisht ka ngelur tërësisht e pakënaqur nga ky vendim, madje çështja është apeluar dhe pritet një vendim i apelit, por do doja nga ju një koment të lidhur me raportin e detajuar që ka sjell UEFA ku është bazuar pikërisht për marrjen e këtij vendimi. Ne kemi dy ndeshje luksi sikurse përmendet ti, po un kam frikë te këto dy ndeshje luksi sepse nuk do jemi me atë entuziazmin që nisëm këto eliminatore për shkak edhe të vendimit të UEFA-s në ndeshjen e Beogradit. Unë mendoj se gjithashme kemi hedhim relacionin që ka sjell UEFA dhe përgjigjet se pse u mora ai vendim 3 pikë në hoqën, 3 pikë në ose më saktë ju dhanë, fitojnë në tavolinë 3 pikëshin skuadra vëndase e Serbisë dhe ne u dënuam me 100.000 lekë për shkak të dronit që ngritëm. 100.000 euro. 100.000 euro. Por... Jo do Leonida, që mos shpërndahemi në mendime. Do doja një koment lidhur me detajet e këtij raporti. Pra, jo me vendimet. Vendimet dihet se cilat ishin. I kemi komentuar edhe në këtë studio ku keni qenë dhe ju i pranishëm. Do doja detajet e raportit, pra mbi të cilën është marrë ky vendim nga ana e Komisionit Disiplinor të UEFA-s. Komisioni Disiplinor UEFA se ka marrë vendimin dhe ka marrë parasysh vetëm faktet që ka mbajtur në shënim delegati i ndeshjes. Dhe arbitri, arbitri Atison. Dhe këto ka marrë për bazë, nuk ka marrë as pamjet filmike dhe as korret raciste, as dhuna që ushtruan fushën lojës, as dhuna që ushtruan në dhomat e zhveshjes, dhe me sa duket ka patur edhe i keq kuptim në dhomat e zhveshjes, sepse si pas lojtarëve tanë dhe kapitenit të Cana, i cili ka firmosur
protokollin e ndeshjes, aty i është thënë që keni mundësi të dilni apo nuk keni mundësi të dilni në fushë. Dhe ai është përgjigjur që ne nuk mundemi të dalim. Pra, nuk ka qenë një, le ta themi, një vendim i arbitrit për të nxjerrë lojtarët në fushë. Arbitri ka thënë që un kam dhënë urdhër për të dalë në fushë, por lojtarët tan thonë që ne nuk e kemi kuptuar kështu. Po kemi kuptuar që a keni mundësi, a jeni në gjendje për të dalë në fushën e lojës. Dhe ata i ka thënë, sepse dhuna u duk fare qartë, ka thënë që ne nuk jemi të gatshëm për të dalë në fushën e lojës, sepse nuk mundemi. Pikë së pari jemi të goditur të ndana psikologjike, kemi marrë plak nga ana fizike, psikologjikisht nuk jemi mirë dhe nuk jemi të sigurt pas kur dalim në fushën e lojës. Kjo është interpretuar në mënyrë më të keqe nga ana e delegatit të ndeshjes. Delegati ka thënë gjë tjetër, domthonë pak në deklaratën e para delegati ka thënë profesori është i fushës, mund ta shpjegoj edhe më mirë për sa i përket këtyre procedurave, po të paktën na sa kemi në relacion ka se ka një vendim të njëanshëm, le ta themi. Po më tepër, po përqendrohemi tek detajet e raportit. Profesor Alberti, dihet që protokolli është shumë i rëndësishëm që japin përfaqësuesit e UEFA-s dhe arbitri kryesor, por le ta themi vetë arbitri kryesor, a e ka përmbushur tërësisht detyrën e tij pasi të ndërpresësh një ndeshje, dihen disa rregulla. Mund të sqarosh, profesor? Me ato që pam në televizor, unë jam i mendimit, jo vetëm unë, po mbarë mbi opinioni shqiptar, por edhe pjesë të drejtë futbollit evropian dhe botëror, jam shprehur që aty janë bërë veprime të padrejta dhe në dëm të ekipit ton kombëtar. Një vendim i padrejt. Ishte një vendim tërësisht i padrejt. Dhe aq më shumë këtë vendim e kompromenton edhe një intervistë dhënë nga gjyqtari, të cili është pyetur pse i futi ekipet brenda në minutën e 48, thjesht për arsye sigurie. Ka qenë përgjigje. Dhe kjo përgjigje është shumë kompromentuese për mendimin tim për këtë arbitër me ato që ka shkruar dhe ka paraqitur në protokoll. Në institucionin e UEFA-s në protokoll. Atëherë kur u qetësuan këto masa sigurie që kërkonte arbitri, kur hyri Bogdanovici në fush, kur u ra fletari me stol kokës. Kur hyn me dhjetra tifozë. Po mbas i hynë lojtarët në. Pra, atëre, ky futi brenda pa urra lojtarët, pa hangër lojtari stolin kokës, pa evadu fusha nga i futi brenda sepse nuk kishte siguri. Tani u shtu siguria në fush. Kur këta hynë në fush, do të hapën prishën në mund të hapën. U hapën gardhet, u hapën portat e sigurisë, sepse këto stadiumet e nivelit botëror kanë porta sigurie, të cilat në momentet që mund të ketë shembje të shkallëve ose kështu hapen dhe futen lojtarët brenda, futen në fush për arsye sigurie. Këto porta u hapen. Kush i hapi, ta gjej UEFA. S'është detyra jonë. Kush e hapi, ta gjej UEFA. Ne i pam me pamje filmike, të paraqitur edhe nga televizori i UEFA-s, nga televizorat që kishte, që këto u hapen. U pam fare mirë Bogdanovicin në fush që e kishte ndaluar ligjërisht hynte në fush. Plus të tjera të tjera. Pra vetë arbitri është kompromentues me këtë që ka thënë, që i futa brenda, sepse ne e pam fare mirë që edhe urdhën të futën i brenda. Për arsye sigurie, atëre këto masa sigurie që ne pam të gjithë, a u shtuan apo u paksuan? Pra fusha e vadua nga tifozët? Publiku apo jo? Apo jo. Kjo ishte, pastaj veprimet e tjera brenda. Kam një pyetje për profesorin, s'kam diçka të paqartë. Po, atëre veprimet e tjera brenda, ne nuk i dim dhe nuk i kemi parë. Por ama raporti i delegatit, jo i gjyqtarit, thotë kundërtën, thotë që lojtarët shqiptar e kishin të pamundur vazhdimin e lojës. Kishin marrë plan. Por me sa dim ne, UEFA merr për bazë gjithmonë kryesisht raportet që paraqisin gjyqtarët, sepse fund e fare ato janë kryesorë. Raporti i gjyqtarit thotë, shkruhet që ekipi shqiptar refuzon dalin në fush, por nuk jep arsyet pse. Dhe ky është hilja e kësaj pune, për mendimin tim. Hilja e kësaj pune këtu është që ekipi shqiptar refuzon, por nuk thot arsyet, dhe nuk rendit. Ajo rendit shumë pak, ka renditur shumë pak gjëra. Në ka rendit shumë pak gjëra, jo goditjen me, një sekund të ambarë të lutëm, jo goditjen me stol
nuk ishin pamje ishin pamje të cilat janë shokuse, shokuse për të gjithë neve dhe për gjithë botën, për mbar botën e futbollit, për të gjithë dashamirësit e futbollit. Megjithatë unë nuk e kam humbur shpresat që drejtësia do të vendë vend. Sepse nëse drejtësia nuk e vuri Platinia, i cili na doli fojza anti-shqiptare i tërbuar dhe pro-serb, domethënë, nëse tu nuk i vendos Platinia, Bota ka rregulla dhe ka institucionet të tjera të cilët vendosin drejtësi. Ka mundësi të është e vërtet që ajo një shprehje dikush e kisha thënë nga futbollistët që nuk paska drejtësi vetëm Shqipëri, s'paska as në Europë. A e merë përsi i për Platinia këtë thënje? Atëherë, nëse çështja ka shkuar në apel, patjetër. Me sa dim me informacionet që kemi rreth 90% e vendimeve, le ta themi. Vendimet që merr apeli janë pothuajse të njëjta me vendimin që merr komisioni i parë i disiplinës. Çfarë na vjen në apel? Do të shkojmë më lart, në arbitrazh. Do të shkojmë në arbitrazh dhe mendoj që atje do t'i vetë, si thon, pika mbi i për të zgjidhur problemin gjithmonë në favorin tonë. Për këtë kam një besim të papar. Çfarë diçka më natë në gazetë turke kishte bërë një artikull dhe thoshte si cili do ishte reagimi i këtij arbitri nëse do ishte ndeshje Skoci apo Wales me Anglinë dhe do të kishte këto dëmtime apo këto themi pasojë që kishte të kishte ekipi anglez. Si do reagonte ky si profesionist? Dhe domthon pa ta kapësh ta mendosh thell ai, o kimu ta këtë shkujt atë, ku diun, refuzon me dal fush. Po s'kishte pamit filmik apo edhe gjithë intervistat vetëtarët serb, thanë që ne nuk donim lojtarë i City-t, Kolarov tha që nuk kishim dëshirë dilin fush sepse nuk mani përsi për pasojë që mund të kishte më vonë. Po. Atë që apret nga ky vendim. Plus se delegatët që në fillim të ndeshjes, domthonë mbas atij episodi thanë se nuk mund të vazhdojë ndeshja, sepse nuk kishte siguri as edhe për vetë ata, jo më për lojtarët e ekipit tonë. Profesor, normalisht gjyqtari anglez, për mos u zgjatur shumë, duhet ta kishte arrestuar skuadrën serbe meqense pretendon se ishin shqiptarë që s'donin dinin fush. Normalisht sipas rregullores që është gjyqtari i ndeshjes, po, sepse ne edhe na ka bëvë anki dhe këtu në futbollin shqiptar. Unë kam qenë pjesë, në një moment të ndërprerjes, siç ndodhi, të ngjashëm, relativisht të ngjashëm, gjyqtari i ndeshjes në bashkëpunim me kapitenet e skuadrave, pavarësisht atje pastaj edhe delegat dhe me delegatin e ndeshjes merr vendimin, nëse merr vendimin për rifillimin e ndeshjes, lajmëron të dyja ekipet dhe i thotë, i cakton orarin. Për 5 minuta ose për 7 minuta do të dilni fush. Ju duhet të dilni. Dhe kur kjo nuk ndodh nga njëra prej skuadrave, siç ndodhi në rastin tonë, pavarësisht arsyeve, atëherë gjyqtari del me skuadrën tjetër, me atë që pranon të dalin fush, e pret 15 minuta ekipin tjetër e ka detyrë për ta pritur këtë. Edhe dhe mbas 15 minutash ora kronometrohet, nëse nuk del ekipi tjetër, atëherë ai në mënyrë demonstrative i fryn birbilit 3 herë. Dhe me duar tregon përfundimin e ndeshjes. Gjë të cilën s'e ka dhe fton ekipin tjetër të rifutet në dhomat e zhvesës. Gjë e cila nuk ka ndodhur. Ne nuk e pam që të ndodhte. Ekipi serb doli përshëndeti tifozët dhe hyrë serb përse në serb doli mbasi u dham disa njoftime dhe që do të rifillojnë ndeshja brenda, siç kemi lexuar nëpër gazeta se ne s'kemi qenë atje, është thënë që të zbrazet edhe stadiumi të rifillon ndeshjen. Po këto kanë qenë dëshirat e ekipit serb, nuk kanë qenë të lojtarëve serb dhe të federatës serbe propozimet. Nuk kanë qenë dhe palë shqiptare merr në konsiderat vetëm propozimet e gjyqtarit dhe të delegatit ndeshjes. Nuk merr propozimet, po të ketë dëshirën e mirë mund të marrë edhe propozimet e palës tjetër. I merr në konsiderat, por zyrtarisht ajo ishte një padrejtësi e madhe. Patjetër. Desha të shohet pak edhe për çështjen, vetëm shkurtimisht për çështjen e dronit. Po, çështja e dronit. Aq të shumë për folur, domethënë, aq shumë për fol. Na bë qefë zyrt, domethënë, moralisht që ndja ngrejtim mes Beogradit edhe flamurin tonë. Me simbolet kontare. Me simbolet tonë. Pasi nuk ishte flamur. Kontare, se ishte banderol, po me simbolet tonë. E ngrejtëm ne apo ngrejtën ato shpërgjegjësia atyre. Se ne ishim pa tifozë aty. Neve zyrtarisht figurojmë pa tifozë. Dhe UEFA do të marrë parasysh zyrtare. Normalisht, ashtu. Siç merr parasysh protokollin, marrë dhe atë zyrtaren. Të marrë parasysh zyrtaren. Ne zyrtarisht jemi për atje. Dhe nuk ka siguruar asnjë fakt, asnjë gërm. Që dronin e odhën shqiptar. Që dronin e odhën shqiptar, pa mërësi se ishte me simbolit shqiptar.
ku e fakton ai që të vën gjop paralelisht me anën serbe. Për mungesë të organizatë që meqense ka simbolet shqiptare, po fund e fare edhe tjetra e fundit e kishte. Dhe nëse ka hedhur një maqedonas, siç na kam thënë që është një shqiptar maqedonas. Është qytetar maqedonas zotri. Nuk është shqiptar. Është me zyrtarisht është me pasaportë maqedonase. Dhe ajo merret për bazë. Dëshira komësia është tjetër gjë. Nuk mbajmë në përgjegjësi për komësinë e X-it apo Y-it. Ai mbahet zyrtarisht ai të njeh nëpërmjet pasaportës, të njeh se kush je. Kështu që dhe ajo prap nuk rëndon mbi ne. Që vjen gjop maqedonisë, pse qytetari vet ka provoku serbin. Leonida, pse do ta marrim ne përsëri vërtet profesor? Leonida, përpara se të marrim një mendim të shkurtër, pasi jemi realisht në fund të këtij emisioni për e thash për misionin e luksit me Francën, që do të luhet të premten në mbrëmje. Një pyetje kishit për profesor Albertin, sot keni marrë përsipër të bëni pyetje për profesorin. Jo, ja, e tha profesori. Se u zgjat shumë edhe doli të zaroj pyetjen tuaj. Zaroj pyetjen time. Atëherë mbyllim dhe këtu e kapi profesori këtë idenë tuaj. Leonida, Shqipëri, Francë, nisët ta thonit pak më parë realisht, por vetëm të lutem shkurtimisht një mendim të shkurtër për ta mbyllur këtë emision. Sa do t'i vlej Shqipërisë kjo përballje me Francën në rrugtimin e saj drejt Euro 2016. Çdo skuadër dhe çdo trajneri, çdo ndeshje për ta është e vlefshme. Pavarësisht kundërshtarit që mund të ketë përpara. Në rastin konkret që ne kemi një ndeshje me Francën dhe ndeshje tjetër mbas 3-4 ditësh luajmë me Italinë. Kjo është një plus i madh për skuadrën tonë. Dy miqësorë luksi, në të cilat tekniku De Biasi ka mundësi që ta riformatoj skuadrën në mënyrën e tij si t'ia ketë qefi, le të bëj eksperimente nga më të ndryshmet dhe për të parë të gjithë kontingjentin që ka të nevojshëm. Ai që mua më bëri përshtypje edhe që nuk dua t'ia fal tekniku De Biasi, është fakti që nuk ka grumbulluar në as këtë radhë Shkëlqen Gashin, Sulmusin e Bazelit dhe Alban Mehan. Për këtë të dytin ndoshta ka është një zgjedhje e tij dhe zgjedhje e drejtë në thonjza, por për sa i përket Shkëlqen Gashit, kam përshtypjen se duhet të ishte me kombëtar shqiptarë dhe ti kishe luajtur të dyja ndeshjet formacionale. Po, Shkëlqen Gashi u kthye në qendër, ndeshja e parë që luajti zyrtarisht ishte në Champions. I ka dhënë Shkëlqen Gashi dëmtuar ka qenë. Dhe ndoshta nuk e ka edhe për të shmangë dëmtimet, as më tepër miqësore. Gashi, jo, jeton Gashi nuk ka luajtur, po do ta analizojmë çik nana taktike, sepse nuk do të thotë kemi kështu. Po ka qenë dëmtuar, çfarë analizojmë? Do ta mbyll, do ta mbyll. Fol 3 orë tash, 1 minutë më lati mua. Nuk po shpërqendrohemi, nuk po them për punën e Gashit. Po. Gashi duhet të jetë në skuadër sepse është një lojtar i cili tek ai do të kemi shpresat për pjesën e mbetur të sezonit. Unë nuk kam shpresa as tek Balaj, as tek Sadiku, as tek Sali, as tek Kaplani, por të gjitha shpresat i kam tek Shkëlqen Gashi. Dhe ai duhet ta kthefutur në këto dy miqësorë luksi ta provonte dhe ta përshtaste me skuadrën. Kjo është ideja. Sa mund të jetë dëshira jote, po e para një herë Gashi një ndeshje ka zhvilluar, ka qenë dëmtuar. E dyta është ndeshje miqësore që nuk është se vendosë, ku diun, ai do bëj prova tani. Nëse themi që Gashi është i mirë, do marr ndeshje të rezultate, do provë diçka tjetër. Unë do të thosha që edhe shqiptarët si gjithë bota fillojnë të bëjnë formacionin të njëjtit. Pikërisht. Këto janë dy ndeshje luksi dhe nuk ka ekip kombëtar që ti niveli të Shqipërisë që të ketë dy ndeshje luksi të këtij niveli brenda disa ditësh. Dhe unë mendoj që trajneri De Biasi që ka aq eksperiencë. Aqe eksperiencë, që këto ndeshje të shfrytëzoj në mbarvajtje të punës për eliminatorët e kampionatit. Prandaj ai ka bërë një përzgjedhje për të cilët ai mendon se ato do t'i ndihmojnë dhe do t'i vlejnë në mbarvajtjen e ndeshjeve pasardhëse. Po kjo nuk do të thotë që ne nuk mund ta korrigjojmë profesor. Kjo nuk do të thotë. Ti e thotë se çfarë do të korrigjojmë? I pari. Ta thash se i pari. Ai merr përgjegjësinë. Po ti marr për përgjegjësinë edhe mbi ne valla. Ta thash se e tjera përgjegjësia është aty që drejton dhe risku është i atij. Ne kemi dëshira Leonida, mos. Ne dëshira, edhe ne kemi marrë vesh futboll, nuk jemi ignorantë. Ja, ke gabim. Nuk e tham atë për as për të ofenduar, dhe mbi keq që të flet kështu. Por tekniku është i mirë informuar për çdo gjë dhe për të gjitha çfarë kërkohet për ekipin kombëtar. Për mbavajtjen e lojtarëve, për ecurinë e tyre, për shkëlqimin e tyre, për rënien e tyre, për zhvillimin e tyre, për të gjitha, pra ai është shumë herë i mirë informuar në krahasim se ç'dim ne tifozët.
Ta qym. Kështu që ai ka mendimin që këto dy ndeshje luksi do të shfrytëzoj në mbarvajtje të punës. Te turizmi më tesh. Për ecurinë e punës. Po profesor, ne punojmë atë, nuk jemi tifozë nëra. Më fal. Ti thua që tifozët e UTA, tifozët e kombëtarëve, unë punoj gjithë ditën me ato, kam bombierë. Ora, mos më vjen. Ora, unë nuk po ta mohoj punën tënde më zotë. Ideja është që jemi në ambient të jashtëm. Po nuk jemi jashtë. Ne punoni. U punojmë ata. Loni, fal, nëse nuk aktivizon, nëse nuk thirrë gash, çfarë do thot? Ai ka thash ka zhvilluar vetëm një ndeshje me ekipin. Dhe shnoi gol. Dhe shnoi gol në ndeshje. Fal, pa ai sapo ka ardhur nga dëmtimi. Ne sapo themi që lojtari që vjen nga dëmtimi nuk ka rendiment, ai vjen nga dëmtimi dhe të vinë miqësorë që mund të bëjë përsëri. Ai tekniku ja di vlerat gashit. E ka parë, e ka. Pse mos provojë një tjetër? Pse mos provojë? Pra, ai është një lojtar që është mirë. Është i kompletuar. Po. Është. Po, është momenti i tij. Ç'është momenti i tij? Tekniku mund të thotë që është lojtar shumë i mirë, por momenti nuk më vlen. Shkurt, është e vërtetë. Është ndeshje pavarësisht. Këto janë ndeshje luksi. Ne mund të provojë lojtarët. Ne dëshirojmë që edhe ekipi francez të përdorë ekipin e tij më të mirë, sepse janë eksperjenca edhe për lojtarët tanë. Absolutisht. Edhe ekipi italian testimi i vërtetë. Po, kanë testime të vërtetë edhe ekipi italian. Ne pretendojmë që Deschamps të luajmë me ekipin më të mirë kundrejt një ekipi si ne që jemi inexistent, kurse ne të luajmë me ekipin. Jo, më fal, ne nuk kemi ekipin inexistent. Sepse do të gabon. Ne nuk kemi inexistent. Nuk kemi të nivelit Francës dhe Italisë, po ekipi inexistent. Fal, sa ndeshë ka zhvilluar? Ku kishim gashin, çfarë bën? Absolut. Çfarë bën? Sa kdesh, nuk ka shëndeshë ka zhvilluar. Sa po vjen dhe po shfaq vlera më të mëdha. Ashtu vlerave që ka dhe. Kështu që nuk ke arsye që jemi në ekzistencë. Unë të thënë se diçka është më shumë. Kjo letje e fundit jeton tutje pas. Në ndeshjen me Francën besoj do kemi edhe një tifoz special, paktën për syofaqe, serbin Platini, i cili për syofaqe besoj do vinë në stadion të djegë ndeshjen. Ne kemi bindur se do bëj këtë sa për media dhe për. Shumë do bëj se atje do t'ia çem dronin e vërtet. Në zyrat e UEFA-s e dëguam, besoj edhe aty do të jetë. Edhe aty. Atëherë këtu e kemi mbyllur këtë emision. Unë ju falenderoj për praninë dhe bisedën e zhvilluar në studio. Të falenderoj profesor Alberti për praninë tuaj në këtë studio. Është hera parë që vini në këtë studio. Leonida, të falenderoj për praninë tuaj dhe jeton, të falenderoj. Faleminderit. Ju falenderoj dhe ju miq që na keni ndjekur në këtë emision. Bashkë do të takohemi në emisionin e radhës. Deri atëherë, natë mirë.